Bashkim, të ftoj në qendër të skenës. Faleminderit. Mitrovic, që nuk e fest. A thua, e mbrenjë do kënd? Nuk e ditë qlerimi, nuk valon flamuri. Sepse tela gjembor, na janë bësë si muri. Festuan të gjithë, e ne, që të festojmë? S'keme as datë, e as ditë, se të lirë nuk jetojmë. Me padurim presim, të gjithë, nëntorin dhe pavarësin, po me Mitrovicin e ndarë, zdi si ta festojmë lirin. Na preke bashkim. Kjo është Mitrovica, me thonë drejten. E lënon është pak. Pak po shumë. Sidomos pas kohës luftës, është ndonë dy pjesë, Mitrovica e Veriut dhe ajo Jugut. Shumë shqiptarë janë dëbu nga pjesë e Veriut, kanë orë njëg, në shpërngull, po që ende e kemi ne atë pjesën. Në gjithë shtetet e botës, ura i bashkon njerëzit, Mitrovic i ndonë. Ura e famshme Ibrit. Ura e Ibrit, ura e famshme. Është në asolli në emocionoj bashkimi, sepse në asolli pikërisht në ditën e festës pavarësis, që nga njëra anë është një fest e bukur për një shqiptarët e shtetit shqiptarë, por për të tjere që janë jashtë rojeve të Shqipërisë, ndoshta është një moment për të reflektuar dhe për të menduar pse ishin aq të pafatë sa undodhën jashtë kufive. Natyrisht, gjendja e Kosovës sot është shumë ndryshe nga jo se çka qënë, por Mitrovica, ashtu si dhe në një zonë tjetër, mbetet një nga plagët e rënda komptare dhe shpresoj që me kohën do qartësot dhe do kaloj. Ajo ura ndarëse, në base një dit do vi dhe do bohet, duke parë eksperiencën e vëndeve të tjera të Evropës, në base një dit nuk do jetë më ndarëse si që është. Po të jetë një urë të përkujtojt si që është në Bosnia, po si që është në vëndet tjera, të ketë vlerat e sa historike dhe kaqë.